që 20 vjet nuk pat ndryme. Enveri, pasohet enveri, nuk janë 4 vjet luft edhe 4 vjet pushtet. Po 15 vjet. Koha e Titës është problem, jo që s'ka pas merita, po zgjatja e 50 vjetë. Sot, nuk mund zgjatën fenomenet 50, vetëm Kosovë ka zgjatë. E ke po në Amerikë, në Itali, 2 vjet, 3, s'po në Shkopuna, ndrojnë. Këtu, për shkat të rëthonë dhe gabime që i banë, erdhë si krizë që ishte në Kosovë, erdhë Albin Kurti. Edhe unë mendoj, ardhë Albinit, se këto dojnë me ndihës ti, ardhë Albinit edhe Vjosë Asmanit, dhe prej sotit do ndodhë gjithë shka ndryshe për të mirën e Kosovës. Prandej, ne interes të shqiptarëve, që kjo qeveri, për 4 vjetë për krahët, sigurisht opozita ka roli, po jesh dhe gjë që thët Albini o keqë, dhe gjë që bë Vjosa o keqë, po ku ishi ju?